Për me qenë prind, nuk është të thonë e vësh mi pas emnin Bob. Unë e gjdo moment lirë që e kom tjetës, I dedikohet shotave, qikave të mija. Shka më mundona me bo me qika është që më kuon I afert, edhe më kuon qdoherë kër ato kanë nevoj për mu. Pa marë parasysh, a kom I pas drejt apo jo, po me lonë me u shprej. Se nuk shkoj njerë në dy javë, Nisë me pas probleme me frymarrje. Nxinjët fryma pak, ha? Nxinjët fryma. Nuk muj pashku në Gjakov, pëlle njerën dy aftë e kom si terapi kështu. Edhe jo, Gjakovën, une jam që 25 jetë në Prishtinë, po keshin me mu puna e dialektit dhe puna e theksit që nuk e kom ndru, po nuk kom mujtë kur. Nuk kom mujtë kur, qështu kom funksionu, qështu më kanë njoftë, Edhe besa më kanë pranu me qëtë dialekt se në vendet ku kom punu, unë nëse shkoju në hala një fjell që dhe më thonë një në metë prej që unë I kom lonë. Po konë një ko për shemëll kërë unë e krejtë kolegit I kom thirë zyba. Edhe ka hala aty që ju kam e të emni zyba pi që ju kom palonë unë. Kështu që më kanë pa pranu mirë edhe me theks. Bash, vikendet visarë që shpoj kibre, kështu zakonisht, apo mund është me gjithë nëjë vikend Valla, tira? Valla, shumë rralë, jo, problem. Shumë rralë. Bile, muna më thonë rralë e heq. Në Ramazan në ashta u konë një periud kur prej 3 ditve në ashta vetëm një ke pas të angazhune. A kështu kryesisht dhe më thonë vikendet, po jenë kujtes me angazhimet shumë ta dhe që aty pak pëmdogët që pi penalizoj shotat, po s'kom shka me bo. Kështu I thirë shota? Shota I thirë qikat, po. I thirë shota për fillimit, do më thonë. Njerë kom thirë veç ditejen, se veç diteja, ku erë dhe hera, mandej mu bon dy. Visara, kini raport shumë të mirë me vajzat, a shumë të afert, shumë të ngrat, amam, une, shok. Une e niket komend për njerëzve, po nuk di, une shka më mundona me bo me qika është që më ku një afert, edhe më kuon qdoherë kër ato kanë nevoj për mu. Kjo është më rëndësish, mja bash. Unë e gjdo moment lirë që e kom tjetës, I dedikohet shotave, qikave të mija. Veç do më thonë nëse ato nuk kanë ko për mu, se unë nëse veç kom pak kohë të lirë, ju përkushtona vajzave, sepse e marrë ashtu prindërimin që për me qenë prind, nuk është të thonë e veç mi pas emnin babë, Po dhe duesh me lujtë rolin e babës. Po më konë babë mu ma mërmenja që nuk është mjaftushme vetëm prania, po është mjaftushme dhe gatishmëria jote me qeni gatshëm me ndëgju. Unë për shembull mundona që vajzat mos më pas në një temë ku kanë me thonë që kjo nuk folet, jo krejt folet me babën, edhe mundona me kryu që ata fërsi që mos më mpa vetëm si mburoj, po më mpa dhe si përkras, edhe si njëri që, po thëmë, gjithmonë jem shku ka e që thëmija duhet më ngu. Pa marë parasysh, a kom I pas drejt apo jo, po me lonë me u shprej. Edhe gjithmonë e kom pas atë qasën me shota që kur kom folë me to, kom folë me si me njëtë malë.